Skuadra e Vllaznisë ka pësuar humbjen e parë në fazën përgatitore që po zhvillohet në Sloveni, duke u mundur me rezultatin 5-3 nga ekipi vendas i Koperit. Ndeshja nisi mjaft mirë për Kuqe Blu, të cilët kaluan në avantazh në minutën e 5 fal një goli spektakolar nga braziliani Andrej Jago, me një goditje të fortë nga Jerzone, por vendasit reaguan dhe e barazuan në minutën e 19 pas një goditje standardi dhe devijimi me kokë. Pjesa e parë u mbyll me shifrat 1-1, ndërsa në të dytën slovenët realizuan një tjetër gol të bukur me Rofeshat, duke kaluar në avantazh 2-1. Kevin Doda i barazoi përkohësisht për Vllaznin, por një penallti e shkaktuar nga Jago solli avantazhin e tretë për Koperin. Më pas vendasit realizuan edhe golin e katërt, ndërsa Ildi Gruda shkurtoi diferencën nga pika e bardhë duke çuar rezultatin në 4-3. Megjithatë, në minutën e 83, pas një momenti pasigurie në mbrojtjen shkodrane, Koper shënoi edhe golin e pestë, duke vulosur fitoren 5-3. Vllaznia nisi ndeshjen me formacionin Çarri, Kouro, Yazgji, Bajrami, Kruja, Jago, Krymi, Çato, Mala, Dodaj dhe Balaj. Në pjesën e dytë, trajneri Edi Martini aktivizoi të gjithë futbollistët e tjerë që kishte në dispozicion. Ky ishte një miqësore testuese për Kuqe Blu që synojnë të përgatiten sa më mirë për sfidat e Conference League.